6 console ama bayağı şıklar istedim abi. Ne istoria. Adam zor bir şovlaşko. Kalzu yang sadit in zone must Oh, I'm going to go dash of law. Tasha bimi tha, Tasha boim lumet challenge. Në rast se i bën 14 kill ai ka surprise. Me 14 bro, Karen push. Jesa ta lokin e kuçi. Çe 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 çe. Dat pastrot, pastrot ena, pastrot. Ku janë? Çeçi po vot sot. Mos stok ti, mos stok. Ku mora? Jo mos sa. Çeçi, çeçi. Jam ka shot. Bre. Jam ka shot. Por mani. Hajde zona, hajde. Je m'appelle Kita. Ta mormal. Poti, poti ku je zemër. Për masër. Ela ata ka në orte dropi. Dropajte. Jetë mi bërdheci për respekt ma qartit, 100 stars, respekt ma i qartit, falim dhejt shumë. Prit, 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 ku? Që të dikon? Ka ty i plak njoni? GG. Hajde bojnë push, bro. Më shkani një nejmë tuk? Një ashtë të barikatët që shpi shtu nga të leve që... Po, po! O sa shtu nga kje? Shtu është njo? Hajde anë më të mas. Poš kak si? Po. Që be finishja banën. Edhe një nalt është. Unë e kapi, unë e kapi, unë e kapi. Mu shkillu me dhe shko, mu si shko, Armani, mu si shko, Armani, mu si shko. Mas kujt i kemi, një granati vret të kapi. Oke, smoke i ka bo, super. Leta bojnë, mas e gjuj, leta bojnë revival, bro. Te pështu është, te pështu, le. Le të pështu,
Që jo markojmë shta njeri kukush. Gji, gji, një më tjetë, sa hajtë dhe tri. Pasha Allah, kur që ka po ehtë? Në që ke mu t'i bo push, bro, se që ke eqë? U, i ka thonë ajo, bro, mësëm shla. I ka thonë ajo, mësëm shla. Mësëm shla, u e tupë. Ke ishte që i kote. O, zot. I ka të pështetit. Ata borë në kjerë t'i kom. O, që ke po Armani, pasha Allah, që ke mu të... Tu i bo përshë dhe se shë kesh dora kështu. E zët i malë. Ka thau naja, për së kërte që shpëna thuka i haneve. Pësëm shë, pësëm shë. Pejtë u të. Hajde bro, të në kilë se kje. Qëllum? Ku? Bat ashtë qëre. Oh. Oh. Lamp vizi zit. Po bro, si gjujsh e nër. Pasha zoti një, nuk i gjujsh e nër. A përse se një të kjeri, bro. Kure ka nuk lumin e nës si ka bo. Në shpi ka, në shpi ka, lëm. Ku? Që dhe në shpi? Shë ma pel kida. Zve mër ty atë ka mërmali. Pati, pati ko jezë. Shtë në tupi ka vali. Qaj se da ka po, bro. Problem, vetëm shumë adekteti se merrna ma vonë mat. Po shoqit ti do të qesh. Merr kjo ta vëti. Ishte shumë. Dashë lum primali dash komunet me pas. A fort me munet me ken vetëm ajte shpia dash. Sigurt. Hajde. Un po tri për pas. Vetëm aje është dhe, vetëm aje, këtë thesh ka zhuj dropin e dhe... Jani, jani hapat. Dy vete jam. Kujtes, si për krejt është. Halla, kujtes se kam gjithë nga nërët ka tret, po sy. Për jem të mush. Ukri, ukri, kutu. Ja, ja, jem të mush. Okej, unë vim për mazë, bro, më stani. Ka të rejtë, dy. Bravo. Bravo, Dena! Last but killsa! To, my chart! G! G! U po nej kills, po dhe të liri! O, bro, s'po t'ma nevojt! Lark, party mal! Mja rabit, kësht t'ej me t'rej me ta! Qo e lum? Knock e ti! E kapa! Luri ma rrë, mit një qima! What, nuk u knock haj, dy ere me ka kapa! Hajde push qatë nëse bota janë! Fart bota janë, bro! Hajde merë kire, që? Këj blok la shko? Jepi! Të në qarë, mani, të shpia porë! Të shpia porë! Miro, miro, nadëm! Super! Po, së shumë njërë njërë larkë! Kanë bita ta, i kanë bita ta larg. E të qëtë e këmë rëmë një larg. Bravo. Wow, 5000 starsa, rëbë, klan. What? Edhe një mi tjera. What? E, kanë. Kanë bita një ullë. Chatty. Oh,
Zdis, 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 zdis. Yeah.